Policia e shtetit është e angazhuar totalisht në zbatimin rigoroz të ligjit, në përputhjet plot me kushtetutën dhe aktet e tjera normative që normojnë punën e saj. Mirë kuptoj çdo subjekt të saktuar politik që në emocionet e veta dhe kushtet e jetëve dhe temperaturave fushatës elektorale ka shprehet edhe drejtat e veta.